Dhe me thënë nga pa gjumë fare, një zgjim i shpejt, kështu ndodh me gjithë prindrit, normalisht, kur bëhesh me fëmi, orarët e tua ndryshon, jetë të ndryshon, më pak kohë për veten, mm-hmm. më pak kohë për qefet e tua dhe për angazhimet, por me gjithë atë t'ja ke dalë që përveç se ti jesh një nën e re dhe të kujdesesh për fëmijën dhe të gjitha impenjimet e punës që ke, ti jesh edhe në farm. Mm-hmm. Edhe sigurisht që komentet për këtë janë të shumta. Sa e bukur që është kjo orë, o Zot. Ami, unë nuk kam fëmijë. Sa e bukur që je. Flekur të dua, zë, dua. Kur do puna, domethënë. Je një dritë faleminderit. O zemër. Shpirt, si ja del që ti jesh në farm? Është e vështirë apo jo? Patjetër. Çfarë i thua komentuesve të tua? Sa herë që të shkruajnë sa? Unë ju them që në moment nëse sapo keni lindur ose edhe nëse keni brenda një vjeçarit që keni lindur, mbylleni gojën dhe kyçeni. Se kujtojnë që ua, çfarë bëri? Hoqi brinjët kur vën lindi, nuk e di domethënë çuditëra të kësaj natyre. Fëmia kur doli, por unë linda në mënyrë natyrale një herë, si të fillim. Morën vetë fëmia kur doli sepse mbaje fort në dhënë. Dgjoj, unë me çka kam parë gjitha gocat që janë bërë nëna së fundmi, janë dobësuar më shumë për shembull se sa i mbaja mendun përpara se të vitej në jetë fëmijë. Po, Jonida për shembull ishte gati sikur s'kishte lindur kur. Vokshi, po, Jonida Vokshi. Identifikojeni. Kurse nga pas lindjes, kurse unë muajin e parë isha, do të thënë, unë muajin e parë kam hequr 60 kg. Kështu që 40 deri në 40 ditë unë kam qenë pak e shëndetshme. Ti gja, gjithsesi ka një lloj mirëkuptimi për të gjitha nënat se sigurisht që stresi është i mjaftueshëm edhe patjetër që mund të përjetojnë një farë të ndjerë jo mirë teksa vetë për shembull ndoshta si dalin që të kujdesen për veten e tyre apo nuk i kanë rrethana apo nuk i kanë kushtet, kështu që ndonjë koment tek tu që mund të ketë pak negativitet për mua ka gjë, çdo nën i falet që ta ket. Jo, kam përshtypjen që edhe un po tisha pjesa e publikut dhe po të shikoja gjithë vajzat e showbizit që këto. Gjikuza. Po të thosha si ka mundësi, domethënë po thjesht vet puna të bën që ti të dalësh në punë, të lyesh, të vishesh. Edhe do ta mbaj dikush djalin, do ta mbaj mami, vjerra, domethënë i gjen mënyrat alternative sepse kjo është puna jonë. Mm-hmm. Puna dikuj tjetër është. Unë mendoj që njerëzit që ndjekin disa personazhe publik në rrjetet sociale, gjithë të pjesën e habis, shpotitjes, si ka mundësi që dikush vjen në formë, ta përdorin si inkurajim. Se sa të rrin të merren për shkak se nuk arrin dot vetë ndoshta, nuk do të bëjmë nga ata që jo se arrini dot e jeni xhelos. Por pse mos i marrim gjërat gjithmonë nga e mira dhe të shohim gjithmonë godën gjysmë plot. Dhe në fakt e mira është që vetë personazhi kur e pyesin se si re, domethënë ti inkurajoj femrat që ta bëjmë të ndryshim tek vetja se nëse un tani dal vetëm me foto, me bel toll edhe me edopsuar. Do të ndjekin një javë dhe nuk do ndjekin më fare. Po jo, po ajo thotë, "Okej, okay, kjo s'është reale, sepse un s'e kam treguar realisht se pse kam marrë në këtë formë pas lindjes." Kështu që edhe vet vajzat e shoh, ne domethënë duhet ja u tregojmë. Ndërkohë që ti erdhe në formë pas lindjes, u riktheve edhe më një herë në punë. Sa e vështirë ishte të bëje këtë nga ana tjetër që të ktheshe në ritmin tënd të punës, angazhimet të tua, nuk prite shumë gjatë në fakt. 3 muaj në fakt. Edhe mua më ra mirë sepse ishte vera përpara, s'kisha asnjë impenjim, jo, s'kisha projekt.